let it dominate you. Por ndërsa presidenti Donald Trump u kërkon amerikanëve të mos ken frik pasi mjekësia në SBA ka shënuar progres të madh në luftën kundër koronavirusit, populli i thjesht nuk do të mund të sigurojë dot të njëjtin trajtim si kreu i shtëpisë së bardhë dhe nuk bëhet fjal vetëm për përkujdesjet shtesë dhe trajtimin nga mjekët më të mirë të mundshëm, por edhe kura që po merr presidenti nuk është e disponueshme për publikun e gjerë, para se të shtrojë në spital të premten, a ju nështrua një terapie eksperimentale me antitrupa, e cila mund të blokoj hyrjen e koronavirusit në Qeliza, dhe që ka tregua rezultate premtuese në eksperimentet e zhvilluar atë 275 pacient. Përzirja është prodhuar nga kompania farmaceutike Regeneron, por ajo nuk është miratuar nga administrata amerikane për ushqime dhe ilacet. Presidenti Trump e morja të përmes një programit të veçan që kompania thotë se është për pacientët në gjendje serioze ose të rezikshme jetën, që nuk kanë do një mundësi tjetër trajtimi me shanse për sukses, por për pacientët e thjesht sigurimi një kure të tjil të paprovuar mund të rezultoj një proces fiduas, për post terapis eksperimentalet antitrupave, Trumpit ju dharë remdesivir dhe deksametazon, metazon, si pas mjeku Jonathan Rayner, kreju ishte pisë bardhë mund të jetë pacienti vetëm në planet që ka siguruar këtë kombinim të posaqëm i lachësh, Asrem Desivir nuk ka marrë aprovimin e agjensis për ushqime dhe ilacet, për mund të autorizohet për përdorim emergent nga agjensia.